Gjatë një interviste për Zërin e Amerikës I dërguari I Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, tha se Serbia duhet të vendosë sanksione Rusisë. Gjithashtu ka kërkuar nga Beogradi që të mos bëjë gjëra destabilizuese brenda Kosovës. Escobar tha se nuk e ka takuar Aleksandar Vuçiqin në New York, por ka një mesazh për të. Do të doja të them që ne mendojmë se Serbia duhet të vendosë sanksione. Nuk ka ndonjë detyrim ligjor për të vepruar kështu, edhe pse është qartësisht në një vend që mund të drejtojë vetë politikën e tij të jashtme. Por nuk është në të mirë të imazhit të Serbisë që të qëndrojë në periferi të familjes evropiane. Pra kjo është ajo që kemi thënë vazhdimisht dhe do ta përsërisë. Është thjesht çështje momenti të duhur. Shpresoj ta takoj këtë javë, tha ai. Escobar ka ripërsëritur kërkesat e tij për Kosovën e Serbinë. Nga kjo e fundit ka kërkuar që të mos bëjë gjëra destabilizuese brenda Kosovës.